Unë dola shumë mirë në histori dhe mami dhe babi u gëzuan shumë. Dhe si shpërblim, babi nxori portofolin dhe më dha. E gjeni dot? Një kartëmonedhë. Merre Nikolas dhe nesër bli ç'të duash. Po dale, po dale i dashur, a s'të duken pak tepër për vogëlushin? Jo, aspak, ka ardhur koha që Nikolas t'ia di vlerën parasë dhe shpresoj që ai ka për t'i shpenzuar në mënyrë të arsyeshme, apo jo Trimosh? Unë i përqafova dhe i premtova se ashtu do t'i shpenzoja. Në mëngjes, me të ikur në shkollë, ua tregova kartëmonedhën shokëve. Po shiko more, e që do bësh me atë? Nuk e di, ma fali babi se s'e dola mirë në histori. Unë për vete them të blej një aeroplan. Mund të bëhet, aeroplani kushton të paktën 1000 franga. 1000 franga, babi më ka thënë që një aeroplan i vogël kushton të paktën 30.000 monedha. Ne të gjithë ia dhamë së qeshuras. Ti po tallesh apo si? Me të shkuar në bankë ia tregova kartëmonedhën Alcestit, shokut tim të bankës. Shiko çfarë kam. Nikolas, çfarë e ke atë copë letër? Ma sill këtu menjëherë. Ia dorëzova kartëmonedhën mësueses, e cila hapi sytë e habitur. Por çfarë do të bësh, çfarë do bësh me këto para? Nuk e di ende, më fali babi sepse dola mirë në histori. Mësuesja ma ktheu kartëmonedhën dhe nuk mezi po e mbante të qeshurën. Në pushimin e gjatë? Pushimin e gjatë, pasi kur të gjithë po luanin, Alcesti m'u afrua dhe më tha. Kush është Alcesti? Elion. I Alcesti? Kush është Alcesti? Hareis. Mund të blesh 50 copëza çokollate. Do ta mendoj. Ama ideja e Alcestit për të blerë çokollata m'u duk e mrekullueshme, kështu që sapo mbaroi mësimi, shkova vrap e në dyqan. Dhe kur shitësja më pyeti se ç'do të blija, zgjata kartëmonedhën dhe i thashë. Dua çokollata, duhet të më bien 50 të tilla. Ku e ke gjetur këtë kartëmonedhë, djalosh? Nuk e kam gjetur, ma kanë falur. Ta kanë falur kartëmonedhën që të blesh 50 copëza çokollatë? Po, pikërisht kështu. Nuk e besoj dot. Shitësja m'u drejtua me inat dhe unë shkova dhe ia mbata drejt e në shtëpi. Ia tregova fije për fije ngjarjen mamit, e cila më përqafoi dhe edhe më tha se do ta zgjidhte këtë çështje. Më pas, me kartëmonedhën në dorë, shkoi të bisedonte me babin. Më serioz. Merre këtë dhe shko bli një çokollatë. Më pas, mami u kthye me një kartëmonedhë 2000 lekëshe. Unë u kënaqa shumë, madje një mendje po më thotë që ta ndaj çokollatën me Alcestin, sepse e kam shok dhe me shokun ndaj çdo gjë. Bravo!